Personeli ushtarak i misioneve Eagle dhe antarët e forcave speciale që kanë marrë pjesë në operacionet në Gandahar, Afganistan, në kuadër të ISAF-it janë vlerësuar sot nga presidenti i Republikës Bujar Nishani. Në ceremoninë e dekorimit të zhvilluar në Pallatin e Brigadave, ishte i pranishëm ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Aleksander Arvizu, i cili shprehu mirënjohje për gatishmërinë. Vlerësojmë sakrificën e kapiten Voglit, vlerësojmë në emër të NATO-s kontributin tuaj, në emër të 27 vendeve të tjera aleat të NATO-s, e falenderojmë Shqipërinë për operacionet ku është bërë pjesë, u shpreh ambasadori Arvizu. Presidenti Nishani në fjalën e tij shprehu mirënjohje për kontributin e forcave speciale në 8 misione ushtarake. Kjo ceremoni dhe këto dekorata që japim sot i përkasin gjithashtu të gjithë 193 burrave të forcave speciale, pjesëmarrës në këto 8 rotacione ushtarake, si dhe familjarëve të tyre. Kur bota përjeton pasojat e mendjeve të deformuara, to zhvillime përbën një kërcenim serios për paqen dhe lirin, përbën një shqetësim të madh për gjithë komunitetin ndërkombëtar dhe padyshim edhe një sfidë kritike për aleancën e NATO-s. Sytë të gjithë botës janë drejtuar tek NATO. Në ceremoninë sot me presidentin Nishani dekoroi batalionin e forcave speciale, dy ushtarak amerikan dhe komandën e kontingjentëve të këtij misioni.